Mirë, valla. Ndeti, u, ti kajve. Donatorëve kajve. Shi. A i mirë shi, shkëllën. Jem në qytetin e Shtimes, Besmir Haxha, familja që kemi ardhë me vizitu. Besmir, përshëndetje. Përshëndetje. Sa anëtarë je? Jam gjashtë. Gjashtë anëtarë. Kemi jo shtatë zonë. I shtatë. Anëtarë, po vjen. Po. Inshallah vjen me të natë mira. Kallzona pak për jetën tonë që shpo jetën. Po, qëto jam kanë i dalë në që shpinë e vjetër. Jam kanë, po aja u rrzu, u shem, të në u do me shem ketë. Baba mi ka lëshu një dy soba naltë atë që mos me dolë në sakak. Me një social jem, qëto. A punon nëjse? Kush po thirr ka herë? Se jo. E me një social, apo mundi mi dalë në fund? Po, i pja dalë me dyqysh. A e një më nëj kush? Po, ju, vëlla, ju. Qëto. Ka herë po punojmë ka pak, kush po na thirr? Sa i ki fëmijë të mëdhej, më i madhi? Ma i madhi o 10 vjetë, qika, të me në 7, 8, 7. Tre janë shkru, një në shpi. Emri ju motër? Ramize. Ramize. Qysh keni jetu të shpia ku e keni pasur shemë? Valla ju kanë e vjetër me social. Me katër fëmijë, po pek kënë të nëndë. Ra, në salon ai plafoni s'u ka me lëmperia, ra. Po na fau ka s'kena qëllu rat, u shem. Kena qëllu në radhë në dhomën tjetër. Të na, kur u shem sa dhe një Të nëndë. U do me rrzu ketë. S'me me kënar me ta bo shtëpinë e re. Faleminderit. Allahu i rujt donatorët e tyje. Krejt. Edhe kjo shtëpi është në memorandum bashkëpunimi me komunën e Shtimës. Janë 30 shtëpi nga ky memorandum. Është e treta kjo që po nis nga ky memorandum. Përshëndetje kryetar. Përshëndetje Halil. Besoj që është lehtësim për qytetarët e komunës Shtimës memorandumi. Pa tjetër, është lehtësim shumë i madh sepse ju e dini që ne jemi komunë e vogël me kapacitete jo shumë të mëdha për m'ju dalë në ndihmë në mënyrë vetanake gjithë këtyre familjeve në nevojë. Kështu që mbështetja që na keni dhënë ju si shoqatë është shumë e mirë se ardhur dhe gjej rastin me të falenderu edhe një herë. Ju po shihni që familjet të së cilat që po shkojnë janë familje që vërtet kanë nevojë, nuk kanë strehë, jetojnë kushtet shumë të vështira, kanë shumë fëmijë, kështu që ideja për m'ju ndërtu nga një shtëpi është domethënë urgjente dhe është nevojë eminente, si më thonë, që këta njerëz me jetu dinjitetshëm dhe në kushte, sado pak. Përhaj, Besmir. Faleminderit. Përhaj, e gëzofshi. Përhaj. Ai pa që faleminderit. Gëzofshi, zonë. Faleminderit Zoti ju rujt. Faleminderit për krejve donatorëve, shoqatës e krejve, inshallah Allahu i run, i ja jep gjithmonë. Faleminderit për krejve që kanë kontribu mas pari. Faleminderit shumë, inshallah Zoti i run tanë.